zitoviri. Yemi bon. Më vjen keq zotëri, por sipas analizave të bëra në portin e mbritjes, rezulton se partia e mallit prej 7500 ton që morëm me ju ishte nën kushtet kontratuale. Është e tepër tani t'ju shpjegoj përgjësin që rëndon mi mua si specialist dhe përfaqësues i firmës. Ne kemi bindje se partia e mallit që morët me anijen e parë më datë 20 maj 1970 i përgjigjet kushteve kontratuale. Analizat e mostrave që disponojmë të dyja palët tregojnë se ne kemi të drejtë. Jam në dieni të analizave të mostrave, por... E po atëherë, çfarë kërkoni? Ky ishte një rast i veçantë, zotëri. Anije e parë nuk përfaqëson tërë kontratën. Anijet e tjera që do të vinë, do t'i plotësojnë kushtet. Do të përmbushin edhe këtë boshllëk. Më vjen keq. Por ndodhur përpara një fakti të tillë, nuk kam si të veproj ndryshe. Anija e dytë, e ankoruar në portin tuaj, do të niset bashkë. Lëngëria Speranza. Timoni djathtas. Timoni djathtas. Gjithë timoni djathtas. I gjithë timoni djathtas. Kjo gjë me madhe që në ndodhi. Gjëm do të thotë vëshkuje, të mirështuart. Partia në kam suar të mos ipim i para vështirësive. Ju përgëzoj. Shkafsin tuaj gjithnjë e kam admiruar. Me gjitha të, nuk e mendoja se do të mbaronit punë kaq shpejt. S'është thjesht merita ime. E marrë me mend, por si do qoftë? Si do qoftë, kryesoria është që t'i gjunjëzoj. Kjo është dëshira e tyre, të na godasin në pikën më nevralgjike. Dhe fatkeqësisht u akryuan vetë këtë mundësi. Analizat të reguan se mostrat kanë pa të përqindje që pretendon të përfaqësuesi i firmës huaj. Kontrata u prish, minerali u blokua. Ku ka ndodhë gabimi? Në ngarkimin anijes? Në zgjedhjen e mostrave? Apo në përpunimin e tyre në laborator? Shok, mbi secilin prej nesh rëndon një përgjegjësi e madhe. Dëmi që i shkaktuam ekonomisë tonë është i pallogaritshëm. Andaj secili të shpret hapu. Ku mund të ketë ndodhur gabimi? Apo faj? Mele? Fol, Milton. Mendimi që do të shpre është vetëm një supozim. Në base dhe nëzituar. Si do qoftë, unë do të them. Gabimi mund të këndodhu në mullirin 3 mm. Ti ke parësysh mullirin ku punon të shoqja Zana? Po, ndofta Zana si e re në këto pun, ka ngatruar në mostrat që i përkisin një firme tjetër. Unë se kam bërë një gabim të tilë, dhe nuk e di përse shoku Milton mendon ashtu. Them se gabimi yt është nga më të mundshmit.
Por nuk mulkëm se ke për ti. Po ti Milto, e përjashton veten nga një mundësi e tillë? Shoku Faik, në rast se ke motive të tjera për të folur ashtu? Unë nuk kam asnjë motiv, vetëm se më vjen në rënd të akuzosh tjetrën pa fakte. Unë nuk e akuzova. Shpreh një mendim. Në rast se nuk është i drejtë? Nuk është as pak i drejtë. Dëgjon, as pak. Qetësi, shok, qetësi. Që të flas ashtu duhet të ketë një farë baze. Mbas edhe kam. Atëherë thuaj. E mira do të ketë të fliste vetë Zana. Për të thënë lidhur me ato që shprehu Milto. Nuk e di çfarë kërkoni nga unë. Ndoshta ju duhet më kuptoni, shoku Çlirim. Megjithatë, po a them. Atë ditë? E Zana, çfarë puna? Ja morën do pak dorën apo jo? Po mundohem. Dgjoj. Lugën mbaj gjithnjë në dorë. Po. Me të parë ndonjë copë minerali që mbetet në zgarrë, shtyje me lugë që të mos bllokohet mulliri. Zana, lëre punën dhe shko shpejt ke dizhurni. Pse? Të kërkon shoku jetës. Zana, ku shkon? Më kërkon shoku. Drejt fale nga unë. Mos më kërkoj një ushtar? Ushtar? Po. Kjo është e tërë. Me sa më kujtohet ngjarja. Dhe ti e mërzitur si qishe, nga të rove mostrat. Unë nuk e thash një gjë të tillë. Atëre, pse ndodhi gabimi? Atë unë nuk e di. Me le, unë propozoj ta shtym mbledhjen për nesër. Përse? Për të patur kohë të mendohemi më mirë. E ndjej të nevojshme këte. Për para se të shprej mendimin, më duhet i verifikoj disa gjëra. Nuk jam dakord me mendimin e shokut Faik. He, kur i rjetës është një nxehtë. Në qofë se nisemi me sentimentalizme? Nuk është punë sentimentalizmi. Po çfarë është atëre? Përse nguron dhe vazhdojmë mbledhje? Mos haro, se si drejtues kryesor që je, përgjegjësia rëndon mbi ty. E akuzove rëndin inxhinier Fajikun. Kishe arsye të forta për këtë? Arsye? Edhe kam. Dikush më tha se kohët e fundit nuk flet me inxhinier. Është e vërtet? Po, e vërtet është. Nuk ma thua dot. Përse? Përse? Është një ndodhi, si të them, një ndodhi që kam mësuar të shtivon. Inxhinier Faiku. Nuk në duhet më kryq. Pse? Më në fund e kanë disa dhelprën. Me sa përqind? Aqë sa mendoja, 20%. Më falë inxhinier, kam konsiderat për provojnë të ndër. Por më duket se këtë radhë dhe lëpra ta ka hedhë. Për caktim vizual është. Pretendimi ti vërtet që shumë i lartë, por edhe yti. Unë mendoj se duhet kishë insistuar të paktën tek 17%. Zgjodha një shifër mesatare, jo për kompromis, por sepse kjo ishte bindje ime. Kur mendoj tani për ato që ndodhë, nuk di pse më shqetëson e punë analizat. E thua me përgjegjësi të gjitha këto? Po, mundet i përsërit në sytë Faikut. E tillë
që e bindja ime. Megjithse në përcaktimin vizual nuk përjashtohet mundësia e gabimit. Po analizat e laboratorit, çfarë treguan? Jo atë përqindje që pretendonte Miltoja, por sidoqoftë, shoku sekretar, përcaktimi im ishte i gabuar. Shoku Faik. Oh, Zana, më falit së të vurat me. Asgjë. Mendova mos kishe në një arsye tjetër. Çfarë arsye? Po ja. Pas asaj që ndodhi me analizat. Ti nuk je fajtore për atë. Si jam, por dikush prevu dyshimin për mua. Edhe për mua. Do me thënë njëri nga ne të dy. Base edhe në një tret. Unë e kam ndërgjigjen e pastër. Po ta kisha bërë një gabim të tillë, kur nuk do ta kisha fshehur. Të besoj. Sa i qetë je. Linda! Më fal, Linda. Ke kohë që pret? Ti e din se në çore kishim lënë. Të kërkova ndjes. Më doli diçka e papritur. Ku do të shkojmë? Në kinema. Nuk mund të shtojmë. Pse? Ashtu e kam një arsye. Çfarë arsye? Këtu nuk të them dot. Shkojmë në një vend ku mund bisedojnë të qetë. Sigur deshet më thuash diçka. Azja. Artan, ti gjithnjë ke qenë i çiltër me mua. Thuam, çfarë të mundon? Linda. Nuk jam i qetë. Të ka ndodhur gjë? Në kantier është bërë një mbledhje e fortë, sepse përfaqësuesi i firmës së huaj prishi kontratën e mineralit. Edhe? Dikush akuzoi ti mat. Papajn? Po pse? Si shkaktari bllokimit mineralit. Keq qen ka puna. Duhet të keni më tepër kujdes për analizat. Nuk mendoj se gabimi qëndron tek analizat. Po, ku atëherë? Kleçka duhet kërkuar në laboratorin ton të përpunimit të mostrave. Kjo u vërtetua? Jo. Por dikush hodhi mendimin se Zana ka gabuar. Ndërsa unë mendoj ndryshe. Si ndryshe? Që minerali të dilte me përqindje aq të ulët, duhet ketë diçka. Si pas te, çfarë mund të ketë ndodhur? Nuk përjashtohet mundësia që ndokusht ketë hedhur në mullin një grusht të dhe, apo një copë gurë dhe analiza ndryshon krejt. Ke fakte për këta? E për të, vetëm një dyshim. Të rekeqja është se Petro i vuri një emër të rrezikshëm dollis. Ndërsa ty,
mund mos ketë një gjatë të tillë. Nëse çështja mbyllet se këtu kemi të bëjmë me një gabim të thjesht, cili do të kishë përfitim? Zana? Faiku? Apo ndonjë tret që fshihet pasijes së tyre? Nuk përjashtohet edhe një mundësi e tillë. Po. Ngjarjet pleksen. Ndaj s'duhet nxituar. Sidoqoftë, sinjalizimin e Petros lidhur me veprimin e nxituar të inxhinier Faikut duhet ta kemi parasysh. Çfarë mendimi kishin shokët e kantierit? Kompromisin që inxhinieri kishte bërë me specialistin e huaj e dënonin. Ndërsa për vetë inxhinierin kishin mendim të mirë. Po. Inxhinier Faiku ka ecur një jetë të tërë me ndeshmëri. Çta ke shtyrë të bëj një veprim të tillë? Ndofta sepse e tillë që bindje inxhinierit, po lidhur me dyshimin e gjatë Petrus. Ç'mendon? Petra duhet të jetë i shtyrë nga dikush. Edhe ti qenë këtë njëtit mendim? Pa tjetër. Ndryshe, përse do t'i interesoj Petroja para të ndodhi në kampin e migracionit? Qëfar ndodhi? Po jate, para te që në ndodhi në kamp nga fundi dhjetorit. E ke fjallën në... Për vrasjen e të ziu Dino. Dikush që i ka treguar në gjarjen Petros, qo që i ka përshpëritur për ty. Për mua? E qëfar i pas kam përshpëritur? Si kur vrasja e Dinos ndodhi fill pas asaj kur kapiteni Meik të thirri ty në zyrën e ti. Kjo është marrëzi. Për mua del garant një kampitër. Të pak të në ti do të thuash të vërtet. Pa tjetër. Me gjitha te, mendoj se kjo pun do t'hap të lashe. Nuk e kuptoj. Qfar të lashesh? Për deri sa problemi i blokimit të mineralit, mbetet i hapur, çështja mund të ndërlikohet. Kjo është shpifje. Unë nuk i lejoj askujt të marrë në përgojnë delin e Timeti. Kur më treguan ndodhin, ndjeva një pikëllim, një dhimbje të thellë që më therr në shpirt. I matë është i ndershëm. Ai s'do ta bënte kurrë një poshtërsi të tillë. Edhe unë ashtu dua të jetë.
Artan. Ktheu tani. Po të shoqëroj edhe pak. Ko të mundohesh. Ja të kër shtëpia. Si të duash. Do të takohemi nesër? Do të mundohem të vi. Natën e mirë. Natën e mirë. Artan, përse ka që vonë, Marbir? Ashtu më doli një punë. Hëngre dark? Së më hajt. Osi i gjë pa qef? Ja. Po qke atër? Azja, azja. Si azja? Ti më duke që shqetsuar. Takova gja Petran. Edhe? Biseduam gjere gjatë. Mi të regoj gjitha. Dhe ti e besove? Jo. Në gjitha të diçka më mundon, baba. Çfarë? Si është e mundur të të vend një damë këta tilë? Një e burë, të gjohëm njëherë, pas të gjukon. Baba jytë është ndershë. Të pak të në ti duhet kesh më shumë besim të këfajiko. Me qovë se vërtetohen të gjitha to sa pëshpëritën për atë, ti duhet i vesh një gurë zemrës. Të më hojë Artanin për ca shpifje të ndyra? Kjo s'ka për të ndodhur kur. Vajzën barë, ti e re, dhe shumë gjera, ende nuk i kupton dot. Nuk është vetëm nga të rese mineralit që më shqetson. Thonë se Faiku më bardë në bishpinë. Një vrasje. Vrasje? Po, po, vrasje. Për këtë, s'ka mas më të voglin dyshim. Zana, u lërgua nga laboratori, gjoja se e kërkon të i fejuari. Them gjoja, se më vonë, u vërtetua që kjo ishe gënjeshtër. Kushtë të tha të lejmëroje Zanën? Nuk e kisha parë kur atë njëri. Po me sa më kujtohet, vinte si thatim, dhe qalon të pak. Po si kur të bje rasti ta shohësh edhe njëherë. E një dot. Shpresoj se po. Në tjeta, i jelë një sy recetës, i keni këto ilaqe? Shohen. Me përjashtim të hepë paro cerebrit, të gjithat të tjerat janë. Pa, mund të më bëni një kopi recete për te. Po si. Paguani faturën për ilaçet që do të merrni. Ndërkohë unë po ju bëj gati kopi recetën. Tre lekë e 80 qindarka. Më jepni dy pagu aspirina, lutem. Një minutë, shok. Ju e shihni që po punoj. Më fal.
Urderoni. Ja fatë urna. Ja dhe kopje receta. Falem derit. Ilaqe do t'i meni pas gjusë mori. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Alo? Farmacia numër 2. Po, këtu është. Shoku përgjegjës, ju kërkojnë telefon. Urdhëro. Që nga ti fajikë? Çfarë? Për një punë të ngutshme? Tani nuk mundem. Jam te prizen. Si? Mirë. Takojmë mbas ditën, lulishte. Jetë kërkova. E morëm e mend. Me gjitha të më mirë që nuk u takuam. Pse? Do t'ishim ngrinër qysh në përshëndetin e parë. Kam frikë se do të grindemi edhe tashti. Kjo më varet nga ti. Nga të dy. Ti më dukesh e ftohtë. Ndofta ke dhe arsye. Filloi përsëri nga marrëzit? Nuk është marrëzi. Unë e di se çështja e babait ka filluar të të shqetësoj shumë. Për gjëra të tilla njeriu nuk mund të rri pa u shqetësuar. Linda. Më thuaj të drejtën. Edhe ti beson se Imad ka gisht në çeshnin e mineralit? Përse nuk përgjigjesh? Beson apo nuk beson? Kam dëgjuar shumë gjëra për baban tënd. Janë trillime, Linda. Dëgjon. Janë trillime. Ti duhet të besosh. Imad është i ndershëm. Unë të besoj. Por kjo është pak. Të vërtetë nuk e përsaktojmë vetëm ne të dy. Më shqetson ftohtësia e Lindës. Ashtu si po ndërlikohen punët, as mua s'më lën ndërgjegja ti prisha venirin e saj. Nuk e kuptoj, përse duhet të arrijmë në një përfundim të tillë? Po ja. Në situatën që jetojmë, si cila vajzë mundohet të gjej shokun e jetës, pas një cen. Aq më tepër të ati karakterit që... E keni fjallën për përshpëritjet lidhur me qëndërimin tim në kampin e emigracionit? Po t'ishte vetëm ajo. Do mundohesha me aq sa di unë, ti skeroja vetë gjërat. Po të pak të në t'ishtë mbyllur problemi mineralit. Unë vetë kam insistuar që e të mos mbyllet. Pse? Sepse në të kohë, kisha bindje në plot që mbrapati akti fshihej dora e dikuj. Pse tani nuk e kem atë bindje? Nuk them se jo, por kur ngulmojnë të gjithë, edhe lukundet njeriu. Të habit ku qëndrimi inxhinieri ton. Në mbledhjen e parë, gati sa smohot në gry kur shpreha dyshimin për zanën. Ndërsa në mbledhjen tjetër, e ngriti i pari dorën që ajo të mos punonte më në laborator. Drejt që e merr vesh. Veç kësaj pune do t'i dal flaga. Që flak? Për deri sa u mora në masa kundër saj, çështja konsiderohet e mbyllur. Në partinë tonë, asgjë nuk mbetet pasqoshitur. Po që e se zana është fajtore, hake ka edhe mdip. Të them të drejtën, më vjen keq për të. Po t'i shtreguar e sinqert, as vetës nuk do t'i nëzirë të gjitha të të lashe. Zana, si të priti? Jo dhe aqë keqë. Si ta kuptoj këti? Po ja,
Më tha që po ta ke ndërgjegjen e pastër, të rrije qetë. Po atëherë, përse mërzitesh? Po dallaçk. Nxitojmë tani se mi kanë treni. Do të papritur më vërë në dënim e njëherë, jo? Kur do të kthesh? Nuk e di. Vetëm një gjë është e sigurt. Me të kthyer nga Austria, do të bëjmë dasmë. Ktheu të. Po të shoqëro gjë në vagon. Qeqin e lutem. Ado, qale, më qale. Ha, si qkojnë punët? I sova. Po besoj se miku të të mbetet i kënaqur. Pascali ka qenë implikuar me ballin. Pas lirimit ka lëvizur nga njëra ndërmarrje në tjetrën. Tani ka përfunduar si normist në zonën e ballshit. Ndofta kjo është edhe arsye e takimit të Herderit me Jorgon. Para largimit të tij nga Shqipëria, ai interesohet të marrë informata për zonat e reja të naftës. Jorgo pretendon se vuan nga një sëmundje nervore. U vizituan poliklinik. Po. Sëmundja që ka justifikon mungesën e gjatë në punë. Vetëm një gjë më bën përshtypje. Jorgo ilaçet i merr në të njëjtën farmaci. Dhe pikërisht ruan rastin kur në banak është Niko. Atëherë duhet të interesohemi për biografinë e Nikos. Për mua vrasja e Dinos mbeti enigma. Po vjen një ditë dhe jeta i zbulon të vërtetën. Nga je, zotrota? Nga fshatrat e Vlorës. Këto ka kjo e flamë mosrë pleqëri. Të le kujtesa. Së të mora vesh. Ku e ke fjanën? Ke qëndo njërë në fshatrat tona? Nga qëa ti, zotrote? Nga poja, një fjerit. Për pojën e në kam dëgjuar. Po vetë nuk kam qenë.
Për hëdë, Jorgo, se në letë regimin për gjysëm. Si ndodhi vrasja e Dinos? Se Petro e ka pasur djalë, e shkuar djalit. Këto mi ka tërguar Indiri Telo, një bashkëshatarim që ka qenë fetë në të kanë të malkuar. Ishin duke për mbledhin e grupit të rezistencës. Me styre, ishe dhe Dino. Mungon të vetëm Fajiku. Ishte natë, jashtë gjemonde, binte shi. Kur befas, troke dera. Kush është? Hape, Gja Petro, hape! Jam unë, Lena! Gja Petro, largoje nashën që këtej. Drish pisuje, po vinë që manët dhe balisët. Mirë, vajzik. Gjermanët. Korba, djali. Leri fjallet, bëj gati kapotën. Bie, qysh do të mecësh? Leri fjallet të thonë, pas të dhomen që kur të vinë ata të mos gjena si gjurëm, ne po dalim nga prapa. Biri në nësë. Erëni! Traftarin tyr! Të nesërmen, morëm vesh se i si u Dino, kishë vërar veten. Po, ishte natë dhjetori. Ashtim kujtojt mirë. Atë mbrëmje, erdi të kun një shtektar dhe kërkoj buk. Unë ndava kafshatën time dhe javash. E fill pasaj, ndodhi vrasja e timbiri. Një jetë të tërë jam mendur për të gjetur vrasin e timbiri. Më kujtojt mirë fytyra e tradhtarit. Me gjithë se kanë kaluar ka që kohë. Kishte plakë të thellë në mollësën e faqes. Tashti nuk kam as më të voglin dyshim. Vrasi timbiri, je ti! Petro, që përni shtu? U që mende? Lërmë se nuk do të dajmi mirë pashkë. Martana, nuk mundem më, më zi marë frënë. Duro dhe pak, sa djim në një vend për të strukur. Mërë gjaketën të pak të një lagur i tërë. Pa s'ka gjehën lagur se lagur janë. A ma dushi bëma? Vetje pajtor. Se? Pa shpresim autobuzin, kurse ti jo i jo. Kujtja mërë dhe mendje se do t'fillon dhe një rrëveshi tjilë. Pastaj i kishim plot gjera për të skjaruar. Nuk mund të nisësh në ullëti me zemër të fryrë. Legjë edhe kjo ka romantikën e vetë. Romantika jute mund të në lërë këto derin më në gjësë.
Tani që ushtrokëm këtu, letë birë për dhe shtër natën. Se fletë këshu artë? Jam në shtëpi të botës. Kalova pushimet aty dhe nuk dua ta prish tani në fund. Burri Tezës. Të pak të nësonte mos ma përmënda të burrin e Tezës. Urtimi që do të bëjmë është i largët. Dhe do t'ju ndërëm gjatë. Do të më marrë malli për ty. Linda. Pse është? Kujdes, është i gro për para. E shohë, e shohë. Pa mos t'i jam. Dikush për vjetë. Do vini shvejt të duart atyre. Pa edhe kështu rezikojmë. Ndjeta mandit, mos bëjmë arsirë. Ashtu fleti, sepse dhe po ndodhe gjë sonte zotror të jam bath. Nësa u mjaft. Theu tani. Ti nuk më komandon dot. Dëgjon, nuk më komandon. Qumandor. Shkasin. Pastaj, kam edhe një defekt. Lere shion dhe defektin. Ti e di se që një jetë ku nuk zbatuat urrëvi. Ajt, zido. Si që shë jo. Ka ndodhur gjë? Asgjë.
Shme vështron ashtu. Nga po vjen tani? Këtë drejt. Ishim për kontrol shëndetësor në një fshat. Kur kalove andej, mos rastësisht ire për shkurt nga shinat e trenit. Nuk të kuptoj. Përse ma bën këtë pyetje? Sepse atje kishte ndodhur një vrasje. Çfarë? Vrasje apo aksident? Jo, vrasje. Dikush kishte goditur për vdekje Petro Sanën. Gja Petron? Mos. Po përse? Atë duhet ta dish ti më mirë. E përse unë? Po flet për qartë. Ti dyshon se... Unë nuk dyshoj, po kam bindet plot. Linda, si është e mundur të mendosh kështu për mua? Po t'ishte gjallë ndjera do një... Mos e zërë në gojë, gjore në teze. Po t'kishte njohur ajo, ashtu si shnjoha unë tani, nuk do t'kishe shkelur kur në këtë shtëpi. Linda, që jam të gjithua? Unë... Ti e një vrasës. Linda! Linda! Do me thënë, ju nuk pranoni asë një fajtë. Ju thash, zoti Hetus, të rjetën jam përpjekur të jem korrekt. Që lidhje kini me përfaqësuesin e firmës huaj? Asnjë lidhje. Njiheni me një turist të ardhur këtu me emrin Kurt Petzold, por që në fakt është Frank Herder. Jo. Mirë atëherë. Firmosni deponimin tuaj. Nuk lexoni dot pasuza? Jo. Provojeni. Base kanë një numër me ato tuajat. U gjendën pranë vendit të krimit. Qale jo deponoj se ishit grindur për to. E, zote Niko, do të filloni deponimet nga e para, apo dëshironi të balafaqoheni me bashkëpunëtorët e tjerë? Jo. Se është nevoja. Do të tregoj të gjitha. Tani s'kam as një kuptim të afshe. Gatja filloj. Të kaluarën tënde si agent i spionazhit huaj, para se të hyje në kampin e migracionit, ne e njoj me olësi. Filoni nga sabotimi. Nisa dit pas ardhjes e ti si turist në Shqipëri, zoti Herder u paraqit në farmaci me një recetë të shifruar, ku më udhëzon të se cilin duhet të takonja dhe qëfar duhet të kërkonja për ti. Uvonove. Zoti Niko, detyra që duan të më ngarkojnë është e pararandë, për mos të ne pa mundur. Ju e dini si vigjilojnë këta. Po nuk rrezikoj se cili prej nesh nuk do t'i përmbysim dot kur. Si do qoftë, unë nuk e jap dot fjallën. Fjallën e keni dhenë me kohë. Kur? Atere kur ishit ja shtetit, me studime. Atëherë unë është viktim. Viktim e pasioneve, e papjekuris, e moshës. Në moshën tënde ishin edhe 10 studentë të tjerë. Por askush nuk u obligua për një punë të tillë. Zoti Niko. Gjelosh, tu nuk kemi ardhur për të rufyrë. Deri në mbrëmje, aksioni duhet këtë përfunduar. Të nesërmen, në bashkëpunim me Jorgon, kurdisëm largimin e Zanës nga puna. Fillt pas kësaj,
organizova diçka që ishte domosdoshme për të kryer sabotimin. Djema, lërë një punë. Merë një kryqin, karrocat dhe lopatat dhe e një caktoj mostrat pranien e dytë. Hajde, nëzitore. Kishtë thënë Frank Herder, përse u duhe kjo sabotim? Sigurisht, ata nuk ishin thjesht interes tregëtar. Qëllimi kryesor i tyre ishte të na diskreditonin në tregun ndërkombëtar, të na izolonin.